أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فالمدريمة للدريمات يتقويمة الله عز وجل، صلوات السلامة يا دروي محمد عليه الصلاة والسلام، Paqja dhe mëshira Zotit Gjellewala qof mbi të, familjen e ti, shokët e ti sinqer, besnik dhe mbi gjitha ta që pasojnë deri ditën e gjykimit. Të ndëruar motra, jemi në ligjëratën e radhës të cikli i ligjëratave këshilla dhe porosi për motrën muslimane. Pas një pauze, dy javore lidhe me këtë cikl, i rikthehemi prap ligjëratave dhe këshillave në këtë cikl dhe ciklet e tjera të ligjëratave që i kemi pasur zakonisht. Këshilla radhës është gruaja muslimane dhe namazi vullnetar. Më të ndëruar për pas se obliguash pra ta falësh namazin obligativ, namazin farz është e udhës, është mirë që ta ruash këtë namaz edhe përmes faljes së namazeve vullnetare, faljes së namazeve nafile. Dhe sa më shumë që falë në file, jema afer Allahut Azza wa Jall, e fiton dashurin, e kirjuosit tënd, e të adhurit tënd, vetëm me drejtësi Gjelle Wala. Normalisht, falja e suneteve, krahas farzave, që ka sunete që janë para farzit, ka dhe për tyre që janë pas farzit, është një fortifikat e madhe, e cila e ruan namazin tënd farz, bazuar në hadithin e Ummu Habibes radiallahu anha, bashkëshortja e pejgamberit alayhi salatu wassalam, e cila thot se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: nuk ka ndonjë musliman që fal për hir të Zotit xhallahu ala 12 rekate sunet, 12 rekate nafile, vetëse Allahu ia ndërton atij një shtëpi në xhenet, ose i ndërtohet atij në xhenetin e Allahut azza wa jall një shtëpi. Cilët janë sunetet që janë cekur në këtë hadith? Dy sunetet para farzit të sabahut, 4 para farzit të drekës, 2 pas farzit drekës, 2 pas farzit të akshamit dhe 2 pas farzit të jacis. Kush i fal, kush i ruan dhe kujdeset për këto sunete, e ka një shtëpi në xhenetin e Allahut azze u gjel. Gjithashtu, prej suneteve që nuk duhet të neglizhohen jashtë suneteve të forta, janë edhe 4 rekate sunet para farzit të ikindis, të cilat normalisht mbojnë nga njëherë të lihen, sidomos kur motër ndëruar je e angazhuar ose me mysafir ose me angazhime ndaj burrit edhe familjes. Nuk është mirë që këto sunete me ilon shpesher, por duhet që të kujdesesh edhe për këto sunete. Bazuar në hadithin e Ibn Omerit radiallahu anhu, sinin hadith e ka shëru Ebu Davudin e sunenin e ti, thot se pejgamberi alayhi sallam ka than: Rahim Allahu, Allahu em shëroft i maraen atë njeri që fal para farzit e këndis 4 rekate. Andaj, është pëlqyshme, pra që të kujdesesh për 4 rekate sunet para farzit të ikindis, motën e dëruar, nga se kështu ka porosit pejgamberi alayhis salam, bile ka thënë që Allahu e mëshiroft personin që o burë ose gru i cili kujdeset dhe i fal 4 rekate para farzit të ikindis. Gjithashtu prej çështjeve të cilave apo suneteve të cilat duhet të kujdeset motra muslimane, po flasim për atë që shumica prej tyre do thotë i din njerëzit, nëse ka edhe prej tyre që janë lënë anash nga mesi i muslimanëve, është gjithashtu edhe falja 4 rekateve pas farzit të drekës dhe 2 rekate pas farzit të ikindis. Mirë, po këto janë sunete pothuajse të harruara, të cilat sunete kanë bazë në hadithet e pejgamberit alayhis salam. Pastaj është edhe çështja e namazit të duhas, që zakonisht ndoshta motra muslimane do thotë është më e lirë që ta fal këtë namaz, por shkak se shumica e burrave në atë kohë, nëse janë të punësuar janë në punë, nëse nuk janë të punësuar ndoshta janë edhe në xhamë. Po ashtu edhe fëmija janë në xhamë. Andaj e ke hapsinë dhe mundësinë që nëse s'ke mujt me falë namaz natë, ke qenë lodhur, e ngarkuar me preokupime dhe dërtet të familjes, atëherë ke mundësi që ta kompenzosh këtë çështje në kohën e namazit të
duhas, pra është prej suneteve që llogariten prej namazeve të paradites, që është mes namazit të sabahut dhe namazit të drekës. Duke u bazu në hadithin e Abu Hurajres, i cili thotë se pejgamberi alayhis salam ka thënë, nuk tregon kujdes ndaj namazit të duhas vetëse besimtari, vetëse i penduari. Namazi duha është namazi i të penduarve. Hadithin e ka shënuar Ibn Khuzaimi, ndërsa e ka saktuar Sheikh Albani. Ndërsa hadithi i radhës që ka shënuar Buhariu dhe Muslimi nga Abu Huraira, thotë, më ka këshilluar i dashur jam pejgamberi alayhis salam me tre gjëra: me agjërimin e tre ditëve, të thotë nga çdo muaj, me falen e dy rekateve të namazit duhas dhe me falen e namazit të vitit para se merra në xhumë. Kuptohet se i përket namazit të duhas, dietarët kanë të qëndrime të ndryshme prej ulemave, që është mendimi ndoshta edhe më i sakt dhe më i preferuar, me argumente më të qarta se namazit duhas është sunet që të falet ndonjëherë. Edhe normalisht argument është hadithi i Ebu Sejid el-Khudriut, po dhe hadithet tjera, ku pejgamberi s.a.w. thotë se falte namazin e duhas dhe sa thoshim se nuk e lente asë njëherë sallallahu aleyhi wasallam, dhe nga njëherë nuk e falte sa që mendonim se nuk është e falë më ketë namaz. Ndërsa, ka prej ulemave të mëthebe ton Hanifi që thonë që falësi që është e namazet e duhas nuk është e litsume, për kontrazi është bidat mirë, po normalisht një gjë e tillë, pra nuk është e sakt. Gjithashtu, kanë thonë prej ulemave që sunet falja namazet e duhas bëhet atëherë kur njeriu do thotë nuk ka falë namaznate, për shkak lodhjes apo për shkak pamundësive, dhe kur zgjohet të nesër me fal namazin e sabahut, lexon Kur'an dhe bën dhikr derisa të lind dielli, pastaj pret një kohë edhe fal namazin e duhas. E nëse rastësisht ka fal namaznate, atëherë besoni në fjalë nuk e ka sunet falën e namazit e duhas dhe nuk ka nevojë ta fal namazin e duhas. Ndërsa prej ulemave kanë thënë që namazi duhas falet për shkak apo për ndonjë shkak, siç ka ndodhur me pejgamberin selam, pra kur ai ka ardhur nga udhimi, ka shëlluar namazet e duhas, e ka fal, kur ka shliruar Mekën, kur ka vizitu, do thot, ndonjë grup të njerëzve, edhe kështu më radh. Ndërsa normalisht ajo më që është më saktë është se namazi duhas është sunet të falet, edhe kush ka mundësi ta veprojë një gjë të tillë ta bëj, sidomos për ata që s'kan pas mundësi më ngrit natën me fal namazat, atëherë le ta bëj një gjë të tillë. Gjithashtu, motër ndëruar, duhet që ta kesh parasysh që ti jesh e vazhdueshme në kryerjen e veprave të mira vullnetare. Ti jesh stabile në këtë rrugë, ngasë nuk është rrugë lehtë. Për atë arsye, Allahu Azza wa Jalla do veprën e cila është e pakt, por është e vazhdueshme, duke u bazuar në hadithin e vërtet që transmeton Aisha radhiyallahu anha, e cila thotë se pejgamberi sa më ka thënë, ajo që është e vazhdueshme, pra më mirë te Allahu Azza wa Jalla dhe është e pakt. Ngasë pyeti Aisha, i tha ja Rasulullah, cila vepër është më dashur te Allahu Azza wa Jalla? Tha pejgamberi sa më cila është e vazhdueshme, por edhe nëse është e pakt. Dhe tha, kryeni nga veprat ato që keni mundësi t'i bëni dhe mos i lëni pa i vepruar. Gjithashtu transmeton që Buhariu në sahihun e tij, gjithashtu pejgamberi sa më pyet, cilat nga veprat do thotë janë më të dashura te Allahu Azza wa Jalla, prapë shpyt, tha, nuk tha pejgamberi sa ato vepra që janë të shumta, por tha ato që janë të vazhdueshme edhe nëse janë të pakta. Gjithashtu është për edukatës që do thotë ta zgjedhësh një vepër e cila do thotë apo të cilën ke mundësi ta kryesh çdo ditë, qofta ajo vepër edhe e lehtë ose e paktë, mos e rënshmosh atë, por të kujdesesh që ta kryesh veprën në fjalë. Gjithashtu prej çështjeve që duhet ti kesh parasysh për këtë namazin vullnetar është mos me ilon dy lek, do thotë pa i falë dy lekate sunet pas marrjes së çdo abdesi. Pra është e pëlqyeshme që besimtari apo besimtareja sa herë që merr abdest, pra ti fal dy rekate namaz, për shkak se dimi rastin e Biladit që thotë e ka pyetur pejgamberin sa më çka është puna me ty, që po të dëgjoj kërcitjet e nallaneve, nallave tua, do thotë në xhenet çfarë ke bër? Tha ja Rasulullah, pas çdo abdesi do thotë kam fal dy rekate. Andaj këto janë çështje që dikujt prej motrave, prej grave mund t'i duken të thjeshta, por që luan një rol në lumturinë tënde, në kënaqësinë tënde shpirtërore, në suksesin tënd në dunjë dhe në ahiret. Andaj ke kujdes për këto gjëra. Allah na bëf për atyra që kujdesen për namazet vullnetare. Allahu i bëf nanat, gratë, motrat tona,
që të kenë kujdes namazin qoftë atë farz, po edhe atë që është vënëtar. Zotë dhe mësë mirë, u lhamdë, e rëbë lë alemin.